Nuk i kemi të ditura në këtë pikë. Zonja Kusari, faktet janë të dituna. Është një procedurë që ka nisë disa vite ma heret, dhe qëllimi i nisës e kësaj procedure duhet me pranua është regulimi i çështjes së veturave në Kosovë. Dikur 20% veturave janë të paregjistrume. Dhe në të gjitha negociatat për antarësim kartonin e gjelbër, njën për pengjes apo kryesore ka qenë numri madh i veturave të paregjistrume. Dhe gjithë kohë në veri. Po, dhe gjithë kohë në bot janë ato tiketat që vendosin për me dit statusin e një veturë që qarkullon e rrugë. Por, ka pas rrugë tjera për me gjithë këtë gjithë. Njona për tyne, për shemull, është gjatë kontrolit teknikë, ku e krynë, a i mja vendosë tiketen pa asë një kosto financiare. Por, ka ndasht kështu dhe gjithë dokumentacionin e kam pasë në tavolin, të gjithë këtë material i cili ka dalë publikisht, Zoti Durmishi e ka pasë në tavolin, vendimin e ka marë edhe vendimi ka qenë për mu i papranushëm, sepse thjesht është zhvatje, tentim për zhvatje të këtyne 5 eurës, si që ka qenë zhvatje, taksa ekologjike vendosën vite ma parë, e cila kur nuk është apliku në mbrojtjet e ambientit, por vetëm është vendosa e taks, ka 7-8 vjetë ose 10 vjetë, që na paguim 10 euro taks ekologjike, po ato para nuk ndohen për çështje të ambientit, çështje ekologjike, po thjesht shkojnë në buxhetin e Kosovës. Kjo është shumë aket, sepse kam pas me shku në një biznes krejtësisht privat. Zoti Durmishi sot po përpiset me arsytu vendimin edhe kënë se në pështoj neve prej një kurthi që ja galon të tjeret. Po jo, nëse do ta kishin nënshkru të tjeret paratina dhe kishin gjithë si fakt, është diska tjetër, por e ka nënshkru vetë. Vetë e ka nënshkru, ka mujt me anullu, qysh i ka nënullu dhjetrat e mdjera. I kanë anullu Ministria e Ambientit dhe Infrastrukturës. Por Zoti Durmishi, me gjasë, si që është po, ka gogja lidhe me këta të rrugëve të infrastrukturës, e kështu është po edhe me tendera që i kanë fitu ishpundhënësit e ti prej ku sa është zëvënës minister. Dhe kjo për mu është e papranushme. Përsa i përket shkarkimit ose dërheqes... Se ka pas shumë tendera në Ministri të Infrastrukturës që ka mund më do? Sigurisht, kopysë, është një periudhë shumë e shkurtë kohore, për me thonë shumë tendera. Po janë dikon 32 ose 3 që janë një burimor. Sa të të me pitë në periudhë? Jo, jo, 20 vjetë. Jo, jo, janë një burimor. Jo, 20 vjetë, absolutisht jo. Jo, po është një element që na këtu mund dhe mu pajtu. Une që në fillim, ju thashë, nuk është kjo një... Nuk është një vendim kjo që na jemi pajtu ose që po e mbështesim. Dhe me thonë, na mundemi me diskutu, thashë, po i diskutoni